Mirë, jemi rikthyer në studio pas një problemi shëndetësor që kishte pak ditë më parë në një dalje televizive. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan duket se i është kthyer fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 majit, ku do të vendoset dhe cili do të jetë fati i presidentit aktual Recep Tayyip Erdogan. Janë këto pamje të drejtë për drejta që vijnë nga Izmiri i Turqisë, ku po mban edhe takimin e tij elektoral presidenti Erdogan, i cili synon që të zjasë pushtetin e ti 20 vjeçar në zgjedhje që do të vendosin jo se vetëm se kush do të udhëheq Turqinë, por si do të qeveriset ky shtet, në cilin drejtim do të shkojë ekonomia, çfarë roli mund të luaj Ankaraja për të zbutur konfliktet në Ukrainë dhe në lindjen e mesme, zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare që mbahen me 14 maj, shënojnë sfidën më të madhe politike deri më tani për Erdogan, i cili ka mbrojtur devotshmërinë fetare, diplomacinë mbështetur nga ushtria dhe normën e ulët të interesit. Lideri më i fuqishëm që nga Mustafa Kemal Atatürk, që themeloi Republikën Moderne Turke një shekull më parë, Erdogan dhe partia e tij për drejtësi dhe zhvillim e ka larguar Turqinë nga plani laik i Atatürkut. Erdogan po ashtu ka centralizuar pushtetin përreth një presidencë ekzekutive që gjendet në një pallat me 1000 dhoma në periferi të Ankaras, ku vendoset politika e Turqisë sa i përket ekonomisë, sigurisë, çështjeve të brendshme dhe të jashtme. Kritikët kanë thënë se qeveria e tij ka shtypur disidentët, ka akuzuar drejtat e ka vënë në kontroll sistemin e drejtësisë, akuza që hidhen poshtë nga zyrtarë, të cilët kanë thënë se qeveria Erdogan ka mbrojtur qytetarët para kërcënimeve të sigurisë përfshirë edhe tentativën për grushteti të dështuar të vitit 2016. Ndërkohë ekonomistët kanë thënë se thirrjet e liderit turk për uljen e normave të interesit bën që niveli i inflacionit të arrinte në nivelet më të larta në 24 vjet. Vitin e kaluar Turqia regjistroi inflacion prej 85% dhe moneda kombëtare lira në dekadën e fundit ka humbur 1/10 e vlerës së saj kundrejt dollarit amerikan. Në nuthëheqjen e Erdogan, Turqia ka treguar fuqinë ushtarake në lindjen e mesme dhe mëtej, ka nisur 4 inkursione për në Siri, ka kryer ofensiv kundër militantëve kurd brenda Irakut dhe ka dërguar mbështetje ushtarake për Libin dhe Azerbajxhanin. Turqia po ashtu ka pasur një sërpërplasje diplomatike me fuqitë rajonale, Arabinë Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Izraelin. Po ashtu ka pasur tensione me Greqinë dhe Kipron, lidhur me kufin detar në Mezde. Por dy vjet më parë Ankara ndryshon qëndrim dhe kërkoi që të rivendoste marrëdhënie miqësore me disa prej rivalve të saj. Blerja nga Erdogan e sistemeve ajrore ruse nxiti industrinë e armëve në Shtetet e Bashkuara të vendosin sanksione ndaj Ankaras, përderisa varësia e tij me presidentin rus Vladimir Putin bëri që kritikët të vinin në pikpyetje angazhimin e Turqisë në Aleancën Perëndimore të Mbrojtjes NATO. Kundërshtimi i Ankaras për aplikim për antarësim në NATO të Suedisë dhe Finlandës po ashtu ka rritur tensionet. Megjithatë, Turqia ndërmjetsoi një marrëveshje për eksportet e dritrave ukrainase, duke vënë në pahë rolin e mundshëm të presidentit Erdogan në përpjekje për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë. Në skenar, nëse Erdogan humbet zgjedhjet, është e paqartë nëse pasardhësi i tij do të gëzojë profil të njëjtë që ai ka krijuar në skenën ndërkombëtare, një temë që Erdogan ka të ngjarë që ta trajtojë gjithësisht edhe gjatë ditëve të mbetura të kësaj fushate elektorale deri me 14 maj. Përderisa dekada e parë nga dy dekada në pushtet Erdogan u përshkrua nga rritja ekonomike, 10 vitet e fundit kanë parë një rënje të prosperitetit, gjë që ka ndikuar në rënjen e popularitetit të liderit turk në mesin e votuesve. Partia Erdogan ende është një subjekt i fort politik dhe ka të ngjarë të mbetet forcë e fuqishme në parlament, por sondazhet kanë treguar se Erdogan është prapa disa kandidatëve potencial në zgjedhjet presidenciale. Duke ditur se rritja e kostosit esës kërcënon mundësinë e tij për rizgjedhje, Erdogan ka njoftuar se do dyfishoj pagën minimale përmes një pakete masash që po ashtu do të lejojnë mbi 2 milion punëtor që dalin në pension të parakoshëm. Nga ana tjetër, dy partitë kryesore opozitare, subjekti laik, Partia Popullore Republikane dhe Partia e Qendrës së Djathtë, kanë bërë aleancë me 4 parti më të vogla duke gëzuar duke garuar në zgjedhje me një platformë që synon të zhbëjë politikat kryesore të presidentit Erdogan. Ata janë zotuar se do të rivendosin pavarësinë e Bankës Qendrore, do të heqin dorë nga politikat e pazakonta ekonomike të Erdogan. Po ashtu kanë thënë se do të shpërbëjnë presidencën ekzekutive të Erdogan dhe kanë argumentuar se favorizojnë sistemin e mëparshëm parlamentar. Opozita turke po ashtu ka thënë se do të kthejnë mbrapsht refugjatët sirian.
Erdogan ka mbështetur përpjekje të dështuara për të rrëzuar nga pushteti presidentin sirian Bashar al-Assad. Ai po ashtu ka pranuar të strehojë mbi 3.6 milion refugjat sirian, të cilët çdo herë më shumë nuk janë të mirëpritur për shkak të vështirësive ekonomike në të cilat po kalon Turqia. Së fundmi ai ka përsëritur thirrjet edhe opozitës për qasje tjetër ndaj Damaskut e ka biseduar për kthimin e disa refugjatëve. Ndërkohë alianca prej 6 partish po tenton të paraqesë një platformë të përbashkët për partitë opozitare, ende nuk janë pajtuar për kandidatët e tjerë. Ndërkohë që aktualisht, të paktën sipas sondazheve të fundit, lideri i opozitës që sfidon Erdogan në zgjedhjet presidenciale duket se është pak pik, rreth 2% përpara presidentit Erdogan, por nëse asnjëri prej kandidatëve me 14 maj nuk do të arritë të marrë 50 plus 1% të votave, atëherë pas 2 javësh do të ketë një round tjetër zgjedhor në Turqi për të zgjedhur presidentin e ardhshëm të Turqisë. Janë këtu pamjet e drejtë për drejta nga Izmiri të këtij takimi elektoral për të presidentit Recep Tayyip Erdogan. Altay'la atakla devam ediyor. Son hafta TCG Anadolu Alsancak Limanı'na geliyor. Gezmeyi ihmal etmeyin ha. Her zaman bu fırsatı yakalayamazsınız. Tamam? Mer duke tas fëmijët nuk mungojnë në këtë tubim elektoral të presidentit Erdogan në Izmir, dhe si shikohen edhe anijet e peshkimit, anijet vogla, flota detale që ndodhet në Izmir, pra është dekoruar me banderola dhe flamuj që mbështesin presidentin Erdogan në këtë gar elektorale, ndoshta më të rëndësishmën që vetë presidenti Erdogan ka zhvilluar deri më sot, pasi do t'jetë pika e fundit nëse Erdogan do të vazhdoj të jetë president dhe të drejtoj Turqin, apo do t'i duhet të largohet përfundimisht nga politika aktive në Turqin. Siz